Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ambasadori i Shqipërisë në Maqedoninë e Veriut, Denion Mejdani, vijon me mesazhet në mbështetje të gjuhës shqipe. Rofte qoftë Shqipëria dhe kombi e gjua jon, lulëzof dituria dhe ndihmës paçim zon, shkruan përmes rrjeteve sociale përfaqësuesi Tiranës zyrtare në Shkup. Pak ditë më parë, qarqe të ndryshme në politikë në Maqedoninë e Veriut kërkuan largimin dhe shkarkimin e Mejdanit me pretendimin për arrestimin e tij për krah protestave të studentëve. Opozita maqedonase paralajmëron koalicionin qeverisës se kanë më pak se një javë kohë për të përmbushur agjendën e reformave drejt rrugës së Bashkimit Evropian. Nga 10 pikat kryesore të agjendës së reformave, vetëm një pjesë e vogël është realizuar dhe madje edhe atëherë pjesërisht apelojnë nga LSDM. Sipas saj, çelësi për të vazhduar rrugën evropiane janë ndryshimet kushtetuese dhe përfshirja e pakicave në kushtetut, një detyrim pa të cilin nuk ka lëvizje nga një rrugë pa krye. Le të mos akuzoj Bashkimin Evropian se do të kërcënoj identitetin ton, por le të përfshij pakicat në kushtetut, thon nga LSDM-ja maqedonase. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Vijon përplasja mes punojësve të MAPCO të Bexhet Pacollit me punëtorët e dyja grup të Valona Demit mbi vijimin e punimeve në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Nën kontraktorët vijuan me ditën e 6 të protestës. Pak ditë më parë, ministri i infrastrukturës dhe energjetikës Enea Karakaçi deklaroi se çdo ditë vonesë ose bllokim përkthehet drejt për drejt në humbje ekonomike të madhshme për operatorët turistik, komunitetin lokal dhe buxhetin e shtetit, si dhe dëmton reputacionin kombëtar dhe dërgon mesazhe negative tek investitorët e mundshëm. Përplasja ndërmjet Bexhet Pacollit dhe Valona Demit ka nisur në vjeshtën e vitit 2025 për administrimin e aeroportit Vlora International Airport. Ministria e Bujqësisë në Shqipëri hap aplikimet për skemën kombëtare të financimit të fermave të vogla të bujqësisë. Ministri Andi Salla u bëri thirrje fermerëve të aplikojnë përmes portalit i Albania për të përfituar për 12 masa mbështetëse që ofrohen me skemën e re kombëtare. Skema e këtij viti vjen me një fond prej 5.2 miliard lekë dhe synon financimin edhe të fermave të vogla. Me skemën e re është përgjysmuar numri baktive që duhet të ketë një blegtor për të përfituar. 12.000 lekë për çdo krerë lop do të marrin ata blegtorë që kanë tufa jo më të vogla se 5 bakti. Deputetja e Partisë Demokratike Jurita Tabako ngriti shqetësimin për mungesën e përgatitjes reale të ekonomisë shqiptare dhe sidomos të bizneseve për standardet europiane. Në një video të publikuar në rrjetet sociale, Tabako thekson se procesi i integrimit nuk mund të reduktohet në miratim ligjesh në letër, ndërkohë që bizneset shqiptare mbeten të papërgatitura për kostot dhe standardet që kërkon tregu europian. Bizneset duhet ishin njoftuar, duhet ishin diskutuar, konsultuar për të gjithë legjislacionin e Bashkimit Evropian që ato duhet të zbatojnë dhe si do i prek ky legjislacion. A janë gati apo jo që të rrisin investimet, a janë gati apo jo që të nxisin teknologjinë, a i kanë punonjësit e kualifikuar apo jo. Ndërkohë që njëjti diskutim është edhe për sa i përket hapësirave ekonomike. Sipas saj, vetë shoqatat e biznesit pranojnë se vetëm 15% e bizneseve, kryesisht ato prodhuese, janë gati për procesin e integrimit, ndërsa shumica dërmuese nuk përballojnë dot kostot e parafrimit me standardet e Bashkimit Evropian. Vetë shoqatat e biznesit deklarojnë se vetëm 15% e bizneseve e kryesisht atyre prodhuese janë gati për procesin e integrimit, ndërkohë që 98% e tyre nuk i përballojnë dot kostot. Çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që integrimi duhet të kishte qenë kryefjalë njëkohësisht edhe biznesit. Një analizë e gatishmërisë së biznesit me kosto dhe përfitime duhet të ish bërë me kohë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.